Ju përshëndesim të gjithëve nga stadiumi Goce Delçef në Prilep, starti i sezonit të ri në ligën e parë të futbollit të Maqedonisë. Shkëndija misafire e Tikveshit të Kavadarit në 17 vite rikthehen në elitën e futbollit vendor. Ka nisur sfida me topin e parë për futbollistët me fanellat kuq. Rrezikojnë e lezi këtë top drejt Hebajt e ka në duar Tofilovski. Për të ruajtur të shojmë mundësi për luajtur këtë topi gjatë nga Da Silva e ka në duar Tofilovski. Vazhdon braziliani, edhe më të jaj, do ketë goditje, jo, Harkim dhe ka në duar me pasiguri në dy kohë, por kontrolon Tofilovski, kërcnimi pari shkëndijës, me tre mbrojtës luan Akrapovic, Pavic, ka blokuar. Ja më që parë për përësi. Elezi. E kësën këtë top të shojmë Hebaj, kjo goditje, blokuar. Shpëton numri 6, Stefan Nalmçevski. Rifënje nga këndi për shkëndijen e treta. Da Silva, ose për para Da Silva të shojmë. Bukur, edhe njërë Da Silva, krosimi në zonë, e kanë larguar vendasit, Dashmir Elezi. Do këtë apsir për goditje, jo, edhe njërë Elezi, kjo goditje jashtë. Bukur, Elezi aty për parë 33 vjeçarit, Varelovski, edhe njërë Elezi e ka futur këtë top në duar e ka Topilovski. Publiku shikon ndryshe, i bukur këtë top i regull pozicionit të shojmë, dalim për para me Timovskin, këtë top dhe Ibrahimi, wow, qak e humbur, Da Silva, edhe njërë, qak i humbur të... Da Silva, i bukur këtë top për Ibrahimin, i regull pozicionit të shojmë, futët në zonë, Besart Ibrahimi, do kërkoj asistin dhe nuk e gjenë Hebajt. Nërko, Timovskin më pasu, bo transferimit e shkëndia, ka hugjër këtë top për tjeri Tofilovski. Këtë top në zonë, edhe njërë Tofilovski me pasiguri, e Lezi e ka në duar të një Tofilovski. Në dy momente pasiguri dhe përfundon gjithë shka, në pjesën e parë këtu të thotë Igor Stojqevski, Tikveshi, Shkëndija, shkojnë në paus me rezultatën e fillimit 0-0. Ndryshe, vlen potencohet fakti që nga gjithsej 29 kampanja. Të shojmë Besar Ibrahimi, lëvizja bukur e ti, të shojmë edhe më te Ibrahimi, ka në duar Tofilovski, që kanë fituar titullin këtë kampanjë, nuk janë pjesë e elitës vendore. Ibrahimi, këtë top për Elezi në regull pozicioni, Dashmir Elezi futët dhe më te, Dashmir Elezi goditja e blokuar rivënje nga këndi. Qaka dhe më te kërkon hapsir për goditje, e mban topin Qaka, Dashmir Elezi hapër dhe tek Da Silva, vjen krosimi, nuk e merë me kokë të shojë me Lezi dhe largon Lamçevski. Isha duke thënë që në vitin 1995 Tikveshi ka fituar Shkëndijen pa i shënuar gol. 1-0 në Kavadar, ishin kora të ndryshme, interesante. Bukur lëvizja ti, edhe më te haj, edhe një në fiu, një serie. Lëvizja të bukura Ibrahimi, futën në zonë Ibrahimi të shojë, arkon dhe ka 1-0! Avanzon Shkëndija, jo, është pozicion një është loje, por autogol, është autogol, ka shënuar numër 21, Varelovski, si ka mundësi? Do të shjetë për sëritja e këti momenti, mënduar që më në fund kemi gjetur e përsin, por... Se dhe mëtej, aj, qaka këto për Ibrahimi, i regull pozicioni, Ibrahimi edhe mëtej, ja, Harkimi dhe ka Da Silva i blokuar e gjatë të ti. Tani Bergjani, këto për Ibrahimi, dëshojmë Ibrahimi në zonë, kërkon të luaj. Ibrahimi kjo Harkim, nuk e vërë të duhet e dy, Hebaj, ka lërguar vëndësi. Ja, ku kemi krosimin, Hebaj, jashtë të djathë të majtë të ti. Kërkot Ibrahimi e gjenë, Ibrahimi të shojmë, Ibrahimi kalon më tej, këto për Nafiun, i ka penguar trajektorës dhe panik të këvendazit në rivënjën e 10 nga këndi, 5 minuta do tjetë shtesë. Ibrahimi, lëvizje bukër e ti të shojmë dhe më tej, Ibrahimi, e majtë e ti, mbi portë, nuk arin të shënjestroj portën, e mërë Delov, e dorëzon dhe... Përmënon të gjithë shka të të arbitri Igor Stojqevski.
Tikveshi, Shkëndija ndahen me barazim 0-0. Të kënaqur vendasit, sigurisht nuk mund të themi që kemi marrë rezultatin e dëshiruar, kemi ardhur përfitore, kemi dominuar, por 0-0 dhe një pikë nga ky duel është realiteti i 90 minutave të para në duelin e parë të edicionit të 30 në ligën e parë të futbollit të Maqedonisë. Ju falenderojmë që keni qëndruar me ne, takohemi në të tjera transmetime këtu në Shkëndija Channel.